Kosova tashmë ka edhe film horror. Është ky filmi Virusin Ndotja Ekstreme i regjisorit italian Cristofaro, që është koproduksion kosovaro-italian dhe që ka cast aktorësh nga Kosova dhe Italia. Është një rrëfim interesant për një meteor të rënë në Kosovë që barti me vete një virus që po i shëndron të njerëzit në zombi. Juftojmë të ndiqni rrëfimin që ju sillim nga premiera e këtij filmi që ishte mbrëmë, e më pas do të kthehemi në studio me mysafirët e mi ku do të flasim pikërisht rreth këtij filmi. Të djelen mbrëma në Prishtinë u shfaq premiera e filmit të zhanrit thriller horror, Virusi Ndotja Ekstreme, që është koproduksion kosovaro-italian. Ky film rrëfen për një ngjarje të çuditshme që ndodh në Kosovë. Bie një meteorit i cili shkakton ngjarje të panatyrshme, duke shndruar njerëzit në qenje të çuditshme. Objekti rënë nga qielli vihet në një bazë ushtarake dhe studiohet nga disa shkencëtar të huaj, të cilët po ashtu preken nga fenomeni. Njëjtë ngjet edhe me shkencëtarin italian i cili vihet në Kosovë për t'i parë efektet nga afër. Regjisori e skenaristi i këtij filmi është italiani Domiziano Cristofaro. Për këtë rrëfim ai është inspiruar nga tregimi i shkurtër i titulluar The Color Out of Space i autorit të veprave horror amerikanit H.P. Lovecraft të vitit 1927. Regjisori Cristofaro thotë se për të ishte kënaqësi të punonte me një ekip aktorësh profesional, por Halil Budakovën ai thotë se është aktor i kompletuar dhe njeri i mirë, gjë që për të ishte kënaqësi e dyfisht. Madje Cristofaro thotë se aktorët që i pati në film jam më të mirë se sa disa aktorë italianë. Mendoj se aktorët në Itali ende duhet të punojnë më shumë për të qenë të kompletuar. Në Itali ne jemi shumë të koncentruar te fjalët dhe nuk aktrojnë shumë me mimik dhe me pasion. Te Halili shoh se pa folur fare, vetëm duke shikuar dhe e luan rolin në mënyrë perfekte. Por tani pse filmi nuk rrëfen për Kosovën apo luftën e Kosovës, ajo histori po e ndjek edhe më tej vendin ton. Regjisori italian Cristofaro tregoi se dy anëtarë të ekipit të tij u friksuan të vinë në Kosovë. Dy anëtarë të ekipit tim, pak para se të vinim në Kosovë, u friksuan dhe nuk erdhen. Ata u friksuan se do ta gjenin një vend të çuditshëm e shumë të rrezikshëm. Ju tregova se kam qenë më përpara dhe se nuk është ashtu, por e dini, njerëzit friksohen. Televizioni ka shumë fuqi dhe s'po jep lajme të mira. Aktori Halil Budakova pret që filmi të ketë ecje të mbarë, por ai para së gjithash është i kënaqur që arritën ta bëjnë filmin për arsyen kryesore se është filmi i parë i tij që del përtej Kosovës. E kemi prit me shumë kënaqësi sepse është hapi i parë i im, domon internacional, një film italiano-shqiptar, një film që sot po përcillet shumë në botë, mund të thonë më shumë i zhanrit thriller, sepse ka të bëjë me zombi, ka të bëjë me këtë botën fantastike, horror, aksion, është një mix zhanrësh, siç po bëhen shumë filma në botë. Po për mua ishte një eksperiencë e re, një eksperiencë shumë e mirë. Erdhëm në kontakt me producentin shumë të njohur Filmon Aguiaro, i cili ka bërë 8 filma më herët ndërkombëtar, domthonë me koproduksione të tjera. Atëherë bënëm këtë film, e realizuam. Besoj që do të kemi sukses edhe me një regjisor të shkëlqyeshëm, Domiziano Cristofaro. Unë dhe partneri im Edi Lushi, domthonë është koproduksion i parë që e bëjmë internacional. Shumë optimist duket edhe aktori Edi Lushi. Ai e lavdoi regjisorin Cristofaro dhe u shprehi bindur për suksese të reja. Për mua është një regjisor shumë i mirë, është një regjisor internacional, Domiziano është shumë një regjisor i punëtoshëm. Pret që të hap dyrën në kinematografinë ndërkombëtare? Gjithsesi, na jemi të i punuar, jetoj jashtë 32 vjetë dhe na do të punuar, s'doj nalim kur në këtë jashtë. Tash do bim edhe shumë më shumë shtetet tjera këtu, jo vetëm këta për Italie. Kem kontratat mira me Alilin, besoj se do të kem shumë sukses. Planet të reja veç se u bën paka shumë të ditura. Shumë shpejt pritet që të filloj gjirimin e një filmi të ri. Me njëherë kemi tani me 27 qershor fillojmë filmin e dytë Macbeth me Italinë dhe një shtet tjetër që do ta marrin vertikun ka 15 qershori. Këtë konfirmon regjisori Cristofaro, Halil Budakova do ta portretizoj Macbethin e famshëm, por në një version modern. Yes, we are preparing a new project together. Po, ne jemi në përgatitje të një projekti të ri. Ideja më erdhi gjatë gjirimeve të këtij filmi. Po shikoja Halilin dhe më jepte përshtypjen e aktorëve të vjetër, si Marlon Brando për shembull, dhe mendova, Halili duket shumë mirë, është i veçantë dhe do ta portretizonte mirë Macbethin. Kështu që po, Halili do ta luajë Macbethin në një mënyrë moderne. Sidoqoftë,
Duhet përmendur se organizimi i ngjarjes së premierës së këtij filmi në Kino ABC ishte i veçantë. Tepihu i kuq u shkel nga ekipi dhe aktorët e filmit Virusi ndotja ekstreme dhe gjatë gjithë kohës u duar trokitën nga të pranishmit. Ky film i regjisorit Dominiciano Cristofaro pati një kast aktorësh nga Kosova e nga Italia, si Alil Budakova, Mikael Segal, Rimi Beqiri, Edi Lushi, Merita Budakova, Wilson Spaçi, Paola Barale, Qun Lajqi e të tjerë. Jemi kthyer në studio për të folur më shumë rreth këtij filmi dhe këtij bashkëpunimi që nëpërmjet kësaj kronike që përgatitur Lëriku nga premiera e filmit kuptuam disa detaje të vogla. Me mua në studio Domiciano Cristofaro, regjisori i këtij filmi. Welcome in our show. Adrian Villa është aktor, por e falenderojmë shumë që sot do të na ndihmoj me përkthimin e regjisorit. Dhe Halil Budakova, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm, faleminderit. Do e nisi me regjisorin, me qenë se gjithmonë shquhemi për mikpritjen e Kosovarës, përse e me qenë se i kemi mësafer edhe do e nisi me vetë. Ok, doja fillimisht të më tregoj më shumë rreth nismës së këti projekti. Si nisi gjithë shka dhe ka shumë ko që erdi si ide kjo realizimi këti filmi? Këtë l'inizi, insomma, dell'idea del proprio film e della collaborazione col Kosovo, insomma, qualcosa, c'è il tema. Allora, Lovecraft è un autore che ho sempre apprezzato e seguito spesso nei miei progetti come fonte di ispirazione. Lovecraft è uno scrittore che in Germania è candiecolo o con si basa ispirazioni per te. Questo progetto era pensato da tempo, però non avevo trovato ancora la chiave giusta, la giusta ispirazione per realizzarlo. Il progetto in tutto cam invece un'idea c'è so corpo, però non che non comincia a mettere cilsi in un realizzativo del soft del progetto. L'incontro con il Kosovo è stato un po' casuale, grazie anche a Filmon che ha conosciuto te e che mi ha introdotto in questo ambiente. Ho fatto un po' i ricordi di te bashkëpunimi me Kosovën, nel momento in cui ka fol me Filmoni, që ti do të koproducent me Alilin, do të thotë nëpërmjet edhe temin pak i kontribut vogël e kom vonë rond. Kështu janë nisi gjithçka. Sì, scoprire Alil come artista e il Kosovo come territorio è stata appunto una scoperta che ha determinato la scelta di realizzarlo qui, proprio perché era quell'elemento che mancava al completamento della mia idea. Ota elementi në kryesor po e gjeta në këtë ide, në këtë projekt të malë, thotë është Halilin, thotë të falendru Halilin që e gjetëm dhe që e kështë gjitha vyrtytet që u dushin me unisë këj projekt, ka që i bukur. Ok, Halil, e të gjove edhe vetë në fund të falenderoj për këtë ndoshta mundësi bashkëpunimi edhe që gjithçka u kompletua ashtu si që edhe e keni mendua në fillim. Doja që të një të mpytje të bëja edhe ty, po duke parë nga këndi i Halilit, si u prit prej anës të ndë një projekt i tjilë filmek? Po, të avan, për dhe mpytje, ashtu si që tha regjisori Domiciano, për mu është një knasësi e veçantë, është edhe një eksperiencë shumë e mirë, sepse është hapi pari im internacional. Ju e dini, unë e kam premtu shumë herë dhe kam folë në për media, dikush e kam marrë atë anë negative, dikush atë anë pozitive, po unë e po mendoj tash ka fillu të këne kush është shumë produktiv, me së me u përfil shumë. Unë gjithë e dinë, jam shumë produktiv, mundohem gjithmonë me punu, me i sjell edu Kosovën shumë, sepse është vendi im, me i sjell gjonat mira, po me i sjell në atë kuptimin e profesionit tim, të filmit. Unë isha në kontakt për mes të e falendru Zotin mas pari, sepse në edha shëndetin e në edha gjitha, atëherë për mes Adrianit, miku tim, edhe Vilconit, e njoftum Filmon Aguiaro, producentin italian, pastaj Filmoni, normalisht u miqësum, u shoqënum me te, na njoftoj me Domiciano, një regjisor fantastik, shumë i mirë, edhe na i ofroj si ofertë këtë film, po i thonë gjithë horror ka elementet horrorit, nuk është shumë horror filmi, është ma shumë thriller, është fantastik, është ka elementet nga pak gjithave të bonë, është një zhandër i ri i filmit, Kosovë është për herë të parë, edhe gjetëm një gjutë për bashkët, kështu që doli një film shumë i bukur, mendoj, mbrëmisht dhe premiera, e pritën shumë mirë,
po kjo nuk do të jetë hapi fundit, ne jemi të punu prapin tjetër, do të punojmë edhe me shtetet tjera. Kështu më radhë. Okay. Adrian, falë. Me qenë se, si që tha dhe Halili, Kosova nuk ka pas film të tilë më herët, sa ka qenë skeptik Domiciano ose me dy mendje në fakt, se sa mundet me realizu në bashkëpunim me artistët tonë një film të tilë? Considerando de tutte le circostanze del momento riguardo il Kosovo, gli artisti, eccetera, hai avuto un attimo di esitazione, perplessità o dubbi sulla collaborazione o sulla professionalità degli artisti in generale in Kosovo? Come? No, come ho avuto già da dire, anzi la professionalità mi ha sorpreso, mi aspettavo tutto questo, ma in realtà mi ha sorpreso nel senso positivo perché è ancora di più di quello che mi aspettassi. Io per presidente non capisco, diciamo, siamo tra esitine, e che dici cop, si domos shil, non vei prate halli di te, però faccio io sicuro in YouTube, in DVD, non ho tanto film per le kine maia. Ta shtoj unë. Do të thotë e ka gjoftu vetë artesin po kokolerë, do të thotë këtu e pashtë aty, për pas asaj që ka unë prita, e kanë superu të të gjitha aspettativë time. E anzi, la cosa bella di questo lavoro è stato il fatto che oltre alla professionalità, la bellezza degli attori, la bravura, c'era anche proprio una componente umana importante. Per post professionalitetit të aktorë, vedëm do të thotë, ose bukurisë, gjitha të sene, vedëm do të thotë, ma shumë tim ka mahnit vetë bukuria mbrenshme e popullit e bashkëpunëtorëve në përgjithësi. Okay. Flasim më shumë për pjesën e gjirimeve të filmit. Tash këtu mund të zgjedh ose Halili ose regjisori të flasë, ndoshta për vendet e gjirimit, për kohën, për vështirësit, qofse ju ka ndalur gjatë rrugës, për kastën e aktorve bashkëpunimi, se ka edhe aktor nga Italia. Po, nëse, po mundohem sa ma shkurt me qenë i shkurt, domonë, normalisht, gjdo projekt në Kosovë ka vështërsi, sepse ne dim vendin tonë dhe dëmonë kur nuk të suportonë shteti, ose institucioni për katës, Ministeria Kulturës, kur nuk të suportonë, atëherë njeri ju du të me kërku zgjede tjera. Unë edhe partnerim, cilë në përshëndes Edi Lushi, dëmonë kemi hapë një kompani të retë filmit, është HH Kosova Film, dhe normalisht, Edi ka qenë kraj djatë të imi. Shëtë tëtë HH? Është Hasan Halil Kosova Film, dy inicialet e dy miqve. Po nofka ti është shkurtimisht të thrasin Edit gjithashtu në Zvicër. Edit ka një reputacion shumë të madhë në Evropë, në Zvicër dhe në gjithë Evropën, edhe më ka ndihmu shumë, dhe mon me aksionert në ndryshëm, me miqë në ndryshëm, edhe po më njofton tash edhe me Zvicëran njërës të kinematografisë, Gjerman, Francez, kështu që jemi të ecë me hapa shumë matë mlaj, dhe mon për në tarnë. Dhe të bëjmë projekte shumë të mira. Po të këthejmë tem, kemi pasë vështërsi sepse ka qenë spari pa koha eftoft. Lokacionet kemi gjiru dhe më në parkun e Blinajës, një pjesë gjirimit, një pjesë kemi gjiru në Suarek të një fabrika të ku e falendrojmë në nënkryetarin, zotri Recep Kuqin, ne i mundësoj me gjiru atë. Kemi gjiru një pjesë në Prishtin të filmit, po për neve ishte shumë interesant sepse filmi për posë regjisorit, zotri Domiciano, që e kishim ishte edhe një aktor Michael Segal, ishte një aktor nga Shqipëria, Arimi Beqiri, pastaj kishte edhe ekip tjetër italian, edhe aktor tjerë italian që kanë gjiru në Itali, dëmonë. Mirë po në Kosovë ishte një kasti mire aktorve, dëmonë ishte Merita Budakova, ishte Vilcan Spaci, ishte Avnir Ushtaku, Qun Lajqi, aktor tjerë. Dëmonë ishte një kombinacion i aktorve italian edhe shqiptarë të Kosovës. Po, them të drejten, njeri u kur arri një finalet mirë, mund i harron edhe ato vështërsit që i ka pose, kemi pose vështërsit, normalisht, për pose asaj që filmit i duhet bugjeti, i duhet edhe vendi gjirimit, i duhet leja gjirimit në institucione përkatëse, dhe mund nga FSK-ja për shabull për me gjiru me një kamion të ushtëris, me garderoba të ushtëris, po ja dollëm, më premier njërës të knaqen e priten mirë, mund pëlqeu filmi shumë, thash për mu është një hapë shumë i mirë dhe besoj që do të punojmë prapë. Oke, me qënë se po flasim për vendet e gjirimit, regjisori ndoshta do të na fletë më shumë rreth kësaj pjesës se sa janë përshtatur ati këto vende të Kosovës me atës e qëfar ka dashur të nxerë në përse cilën prej skenave.
per le location la domanda, dice, insomma, insomma avete trovato un po' di difficoltà nel trovare i posti giusti oppure siete soddisfatti della scelta? Sì, beh, soddisfatti della scelta sì, ovviamente. Penso di aver visto tante cose nel Kosovo, ovviamente non tutto, per necessità filmiche io avevo bisogno di location comunque abbastanza particolari, cioè molto rovinate, insomma, no? Abbastanza location distrutte. Po' prosisca ska con molto me posto, me ordite mia in Kosovo, con po' bucuria, con infrastrutture o se naturale, po' per esigenza dei film, tot mo kadosh, domthon bash ai vendo sul cuore che trasblinaia con situat particolare ma spia e vietr domthon è rendonte. Però penso che il film riesce a trasmettere comunque il senso di quello che può essere anche la cultura, il modo di fare, anche il modo di vita del Kosovo, nonostante appunto presenta un'immagine comunque abbastanza cupa, però ci sono dei piccoli elementi che a livello europeo e internazionale sono molto riconoscibili come appartenenti a un'altra cultura che hanno un grande fascino però. Dottor Vet Vengirimi, se non è situata, è completo film, tanto sta tregonta, ed è pse non costa realtà in Kosovo, dottor Meshvija Vietra, o se meni è scusato. Por indiretto, dërgon shumë mesazhe të popullatës, të mikpritjes, ose të vetë muhabetit e tjera. Gjatë gjirimit, bashkëpunimi i ti, apo më thonë ajo mënyra se si e ka prit kjo kaste aktorve shqiptar regjisorin, është ndoj i knaqën? Durante le riprese, insomma, il cast kosovar, insomma, ti avete trovato delle difficoltà nella collaborazione? No, soddisfattissimo. L'unica difficoltà ovviamente per un regista dirigere una troupe di cui non capisce la lingua è comunque difficile. No, c'è un costo un po' forte normale, c'è problemi, o se vestesina ti hanno pure vetre regisore dove mi ha tregu per tu si ti trasto e per tu si ti erba spacco, ma però questo come sì, dimostra comunque la totale fiducia che avevo nel mio cast, perché io insomma andavo a sensazione e non mi sono sbagliato. Tutto te dhe plus të te është edhe besimi në komplet kastin të që kisha në ta në profesionizm dhe tinve. Ok. Halil, mbram të që keni kalu mirë dhe që të pak të naty njerës dhe që kanë qenë, keni marur komentet të mira, por në fillim më përmende që kjo nuk do tjetë bashkëpunimi fundit, ju do të keni edhe vishse përmende që jeni në përgaditje edhe të një filmi të ri. Mund të hapësh pak më shumë detaje rreth kësaj? Po, thashë dhe mbram televizionit juaj dhe ju falëndrova sepse televizionin i sinit gjithmoni ka përcjell vepra tona, projekte tona dhe nga ka përkra neve si artist për të kriju një reputacion artistik, një rrugë, sepse ju e dini që rruga një artistit në Kosovë është shumë rrugë e vështirë, shumë është rrugë e vështirë. Dhe ne, pasi përfundum këtë film me sukses, disa shtete, ne konfirmoj regjisori Domiciano që edhe filmoni, producenti, sotri filmoni, konfirmun që shumë shtete janë të e kërku filmin për me distribuu dhe për me shumë festivalet ndryshme. Atëherë ne jemi në para përgaditjet një filmi tjetër, Macbeth, prap me ekipin e njëjtë, po normalisht me kastin e aktorve si pas nevojës filmit. Pa. Edhe ndoshta do tjetër ndo një shtet tjetër në koproduksion me neve, jo vetëm Kosova, Italia, po ndo një shtet tjetër, jemi në bisedime e sipër, kështu që ne nuk do të ndalemi, jemi të ecë me apa. Qa zhandre do tjetë këj film? Po, mendoj që do tjetë një zhandre i dramës ma shumë, për ma shumë regjisori mundet këshumë përgjith, sepse me të të drejtën mune ka marrë skenarin për në gjuhën italiane, e kemi qume për këthy. E kemi qume për këthy, kur ta lexoj në gjuhën shqipe, muj me dhe një përgjigje pak ma cakt, po për dramë, kam dëgju që është zhandri dramë, edhe se tash po ka kombinacion zhandrë, për shumë, drama aksion, drama avanturë, ku e di. Edhe, po për neve është shumë e rëndësishme, edhe une e shfrytëzoj rastin i përshëndes gjithë popullin tim, sepse i ka përkra shumë filmat e mi, filmi është duke u shfaq në kinemana BC, repertuar të regullt prej orës 20, që të mbramje. Edhe është knatësi kur njerëzit i dhanë përkraje kulturës vetë, shtetit vetë, vendit vetë, atë që ka është ma e mira, sepse u ajapin fëmive tonë, nipave, mbesave tonë, dhe më në egzojnë prapë një ardhëmërie jona.
më vjen mirë edhe prej Zotëria Adrianit që na ka njoftu para një viti e gjys me këta profesionist nga Italia, nga këta kinematograf shumë të mirë. Po është rëndësishme që me pas edhe Adriana tjerë dhe Halila tjerë dhe emra tjerë që sjellin të mirat të Kosovës. Ju përshin edhe vetëm çfarë gjendje jemi. Mbrëmje ishte premiera, po s'mundem pa folur, sepse duhet me fol, një artist për ata jemi, një artista si jemi njerëz cilëtareve, njerëz të mbyllur. Pak knaci nga ana juaj për të çka mbrëmje? Knaci, jo, pak knaci, sepse faleminderit që s'ka ardhur kërkush prej qeverisë Kosovës, sepse jam pengesë juni jam ardhur ata. Sishte asti para mendoj kam pas ftesa prej presidentit e deri te më i vogli, asnjë i politikës nuk ka qenë premier të filmit. Para mendo çfarë njerëz sot e udhëheqin Kosovën, çfarë njerëz sot na prin neve në shtetë, na shesin kulturë, kur nuk vinë me përcjellë një film italiano-shqiptar. A ka më knasi e shtrumë komplet privatisht e pihun e kuqë, e bom një gala mbramje me panot mëdhaja, me mikpritjet mirë, me drita, me ngjyra, me dark, me gjitha ato edha më të miren të mundshme privatisht, pa asni support nga këta njerës që sot i marrin tatimet e popullit shqiptar edhe i drejtojnë ka ata dojnë. Unë kam një mesaj që le të urdhrojnë njerëzit, le të mendojnë mirë, kanë dhe votojnë të armen. Kush me i prik ti populli, është të mërshme me qenë në këtë nivel sot artisti, për shabull, unë sot nuk e kam nevojnë si artist, unë jam me kontrata, ndoshta është keq me folë, po e zbuloj, sepse jemi edhe ne njerëz me djalë, unë i kam kontratat, mu i me thonë 35 vjetë, jam i kontraktu me punu me shtete, me film. E kam thonë të ju në emision edhe para një kohë që kam, jam koproduksion me Zvicër, me Itali, me shumë shtete, për 35 vjetë jam i kontraktu, po thuaj se 80-90% për me punu. Se kam atë problem une, a jetë po, këte e them që edhe Ministria Kulturës si institucion për kacë me i kushtu pak rëndësi, ma shumë artistve, me i kushtu sepse prezentimi i një shtetit është, ju e dini, kultura, filmi është ambasadori një shtetit. Keni dhënë edhe një deklaratë fuqishme mbrëmë për këtë punën e këtyre politikanëve në deklaratën e juaj, që këtë virus thatë do t'ja hidhnit politikanëve? Po, e thash edhe them gjithmonë, jo të gjithve, unë e thash sepse kjo fjallat e përfshin shumë, një pjesë të madhe të politikanëve, thash në filmin virus u pasë se si njerëzit u prishin ftyrë, dhe më nëse kryonë në zambi, për mes syve mas pari, sepse dhe syri është më poster, po unë e thash shumë politikanë, ashtu zemrën e kanë mrena, po si shijet, ashtu janë mrenda ata, edhe thash me pas mund këtë virus me jafqitë dhe jashtë, jafshadon shumicës, sepse unë nuk mu i me folë ashtu, është përgjësi, fjallë me thonë për gjithë, po e ka ndo një politikanë ndoshta që është maj mirë fillë, po sot nuk dëgjohet, nuk e ka ndoshta hapsirën e veprimit, shumica e tyre mund befasojnë për të keqë. Pa dyshim që gjeset të tila ose pak nësit të tila prej artistëve që nuk kanë përkrahje nga shteti, nuk janë të mira as pak, edhe normalisht që duhet ju lija që ta thonit një mendim, shpesoj t'ju kënë dëgjuar edhe ndështë atë të kthejnë do një reagim të arsytojnë të pak të në mungesën e tyre mbram, ose të arsytohen me ndo një ndihmes në për projekte të ardhshme. Gjithësësi, po kthehem tek regjisori që të flasë pak më te për rreth projekte të ardhshme, me qenë se Halili më tha që do të ditë nga të regojë në pika të shkurtra se qëfar teme do të ketë, dhe a ka pa prej aktorve tjerë për posë këtyre që ka bashkëpunua në këtë film, që të mund t'i marrë ndoshta në filmin ardhshëm, aktorët anë tjerë kosovarë? Sul prossimo progetto, in poche parole, se si può descrivere di cosa si tratta il tema e il genere, e più che altro sul prossimo cast che farai per questo film, per caso visto qualche altro attore che ti potrebbe interessare all'infuori del cast del virus in questo caso? Allora, il nuovo film è una rilettura in chiave moderna del Macbeth di Shakespeare. Il film di è un riscrim moderno in Macbeth, sì, libero, sì, sì, sì. È un po' più moderno, se
Esatto, e stavolta ci affideremo a un cast completamente kosovaro. Këtë në këtë rast do të përcaktohemi në castin e aktorëve total kosovar. E, ovviamente oltre a quelli già confermati mi affiderò comunque principalmente anche ai consigli di Alil, perché è un artista di cui ho altissima stima e quindi sicuramente accetterò e ascolterò i suoi consigli su quelli che sono i migliori elementi sulla scena. Përveç atyre që e kemi zgjidhur deri tash, domethënë sikur aktorët, me siguri që për këtë vetrive, do të thotë që nuk i njeh personalisht, atë unë kam plot besimin te Halili, thotë edhe do të konsultojmë me ta, thotë edhe do të pranoj çdo sugjerim që të më jep për një, domethënë elementri për këtë projekt. Qartë. Ok, për fund, në që fëse keni diçka për të shtu, lirisht mund të bëni këtë, du t'ju falendroj që gjetët ku, pas një note që keni pas, që i datë vull këti bashkëpunimit juj, duke e shfaqur edhe para publikut. Në marrësht, mas pori ju falendrojmë për ftesën, televizionin e juj dhe stafin e juj, dhe falendroj, si që falendrova dhe ma herët, popullin shikuesit shqiptarë, dhe mund që ne kam përkra, sepse nëse ata do t'i përcjellin filma ta, ne do t'i krijojmë, nëse ata nuk i përcjellin, ne nuk kemi shka të punoj ma shumë. I falendroj shumë, edhe shpresoj që kemi misil Kosovës gjana shumë të mira, filma shumë të mirë, kulturë shumë të mirë, atë që ka në përket neve. Pra i lusë edhe institucionet tjera përkace që mos ta shohin vetëm atë punën e vet, po t'i ndihmojnë Kosovës, t'i ndihmojnë trive, sepse Kosova masën dërmuese, domthonë pjesa më e madhe është rini në Kosovë, t'ju dhon pak hapësirë më shumë, domthonë kjo është fjala për shtetin, shteti pak të mendoj pak më sinqerisht, më seriozisht edhe t'ju krijojë kushte pak më të mira edhe artistave edhe profesioneve tjera që të kemi hapësirë, sepse shqiptarët në përgjithësi unë po takoj shumë njerëz që janë shumë talent, shumë talent janë shqiptarët, vetëm ju duhet edhe pak përkraje me pas, edhe besoj që do të kenë suksese shumë të mëdha edhe në Evropë edhe në botë. Okay. Ma io direi che ricordiamo che Virus è il primo film horror kosovaro. Quindi invitiamo tutte le persone a vederlo anche solo per curiosità e sostenere un progetto che sta portando comunque il Kosovo già in giro per il mondo. Ftojmë sot popullin e Kosovës sa diventa shef filmi, nëse kur gjë tjetër bile sigurisht jetë në përkrah, do thot për elementet më tutje. Thank you very much. Faleminderit shumë edhe një herë që tu, Adrian, shpresoj që të kemi lodhur. Jo, më shumë përcaktuar, po më faleminderit juve, këtë stafin, gjithë ata që na kanë përkrah dhe që kanë bërë sakrifica për ne, faleminderit Halil që më keni dhënë këtë mundësi me kon pjesë e ekipit. Faleminderit gjithëve.